Konspiracionisti Alfred Cako tha se vendimi nga SHBA për të fundosur ish-kryeministrin Sali Berisha ka ardhur si pasojë e përfitimeve të tij në Partinë Demokratike. Cako shkruan se Berishës i është ofruar një pleqëri e qetë, por ai nuk ka pranuar, duke vazhduar të përfitojë nga Partia Demokratike. Sali Berisha gjithë këtë fushatën që ka bërë këto kohë për të mundur lulin e ka orkestruar si një fushatë sorosiane. Në fakt është e tillë, por motivet e grindjes me Sorosin janë sepse Sorosi nuk pranon që Berisha të ketë akoma aksione dhe influencë mbi Partinë Demokratike dhe të përfitojë nga kjo kompani e madhe biznesi, siç janë partitë politike. Ndërsa Berisha kërkon që të ketë aksione duke u fshehur nga mrapa, duke mbajtur pozicionin në hije, por që është mjaft i fuqishëm, më i fuqishëm se ai i kryetarit në dukje. Paka shumë Berisha po kërkon atë që po bën iluminatin në çdo shoqëri botërore, duke u fshehur nga mbrapa. Ai fshihet pas lulit duke përfituar nga Partia Demokratike, por Sorosi nuk është dakord për një gjë të tillë. Berisha nuk e ka pranuar ofertën në shkëmbim për një pleqëri të qetë, prandaj plasi gjithë kjo luftë ndaj tij.